Afro 600 studentë të Universitetit Aleksandër Moisiu në Durrës kanë marrë diplomat e tyre, duke mbyllur me sukses një nga sfidat më të vështira të jetës. Në këtë ditë të shënuar për jetën e tyre, në ceremoninë e diplomimit, krahas drejtuesve të universitetit dhe pedagogëve të tyre, ishin të pranishëm edhe mjaft prej familjarëve, për të qenë dëshmitar të nisjes së një rrugtimi të ri, ndoshta edhe më të vështirë. Rektori i Universitetit të Durrësit, profesor Mithat Mema, përshëndeti studentët në këtë ditë të paharruar për ta. Dhe ju sot nuk jeni ajo top diplomë që ju merrni, por ju jeni ato student specialist të aftë për të përballur me tregun e punës, por mbi të gjitha qytetarë të denjë për të marrë në dorë jo vetëm fatin tuaj, por dhe fatin e familjes dhe shoqërisë dhe më gjerë. Më pas erdhi edhe momenti solemn. Nisi thirrja e emrave të studentëve, të cilët, të veshur me togën karakteristike, dolën për të tërhequr diplomat. Padyshim që nuk mund të mos ndodhte edhe lamtëmira e studentëve, përmes hedhjes së kapeleve. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe drejtues të organeve të qeverisë vendore, të cilët u uruan studentëve suksese në përpjekjet e tyre në të ardhmen. Universiteti Aleksandër Moisiu u themelua në vitin 2005 dhe për herë të parë çeli dyert për studentët në vitin akademik 2006-2007. Fillimisht, Universiteti i Durrësit pati dy fakultete dhe një shkollë të lartë profesionale. Ndërkohë, sot ai është rritur dhe zjeruar shumë, me 6 fakultete, të cilët ofrojnë mundësinë e studimit në 3 ciklet e studimeve të larta. Aktualisht, Universiteti i Durrësit ofron 66 programe të ndryshme studimi, të ciklit të parë dhe të dytë.